Barcelona duke do ta ketë të vështirë që të mbrojë titullin kampion të fituar në sezonin e parë me Xavi Hernandez në drejtim. Kjo edhe për atë që ka ndodhi në El Clasico, ku skuadra katalanase është ankuar shumë për gjykimin. Dhe është vërtet e çuditshme se si në një kampionat kaq të pasur financiarisht matko, nuk ka një teknologji në linjën e portës, nuk ka një top me chip, edhe me sa duket dhe arbitri nuk e ka orën me sinjalin. 1 milion euro është. 1 milion euro kështon kjo ora. Se di, është çuditshme se edhe sot pas një ditë flasim a ka kalu apo nuk ka kalu topi vijen. Vijen fatale. Me gjitha të portieri është parë pothuajse një metër brënda. Ju keni luetur futbol vetë. Po, duket nga to pami që kemi pami, mu duket i goli pastër mi duket, por prap edhe vari nuk ishte mundësi me, se di, ne bëjnë kampionat shqiptar mi duket me 7 kamerat, ata bëjnë me 27 edhe prap nuk ishin kapur, nuk ishin kapur një detaj ka kalu. Nuk kanë ndosha një kamera mbi vijën fatale, poshtë traversës. Është çuditshme, pse... Ja, krasoj me kampionatin indian, ata kanë kamerën e vijën fatale edhe e shifet direkt është gola. Me sa duket, indianit janë më të pasur se në Spanja. Pra jo, nuk janë më pasur, por mi duket e marin përsi për shdo detaj neshjes qik më serios, se ka mundësi njëri në Spanjë, një regjisor neshjes ka mendu nuk do ndodhi shto. Shumë burë jo.